si çdo të martë tjetër, edhe këtë javë nisëm për të vizituar një fshat të Kosovës. Morëm rrugë për në fshatin Shtrush të Prizrenit, me shpresë se aty ka një numër më të madh të banorëve, se sa në fshatrat që i kemi vizituar deri tash. Por në fakt ndodhi krejtësisht e kundërta. Këti fshati si kishtë të qëndruar besnik asë një prej banorove të dikurshëm, të si rjedhoj, Strugja sot është krejtësisht e braktisur, pa asë edhe një banor. Që kur e kam nisë rrugtimin tem në përfshatrat e braktisurat të Kosovës, në fillime ka qenë ai mendimi se qysh ka me ja dalë në këtë rrugtime dhe a ka me pas njerë se qka kanë me mbrëfy. Dhe me thonë prej fillimit, deri me tash që i kam vizitu gjitha fshatrat e Kosovës, kam taku lloj-lloj njerës, kam taku lloj-lloj kulture, kam dëgju rrëfime të ndryshme që realisht më kam bërë për vetje dhe më kam prej shumë. Tërsa sot me arë në fshatin Shtrush të komunës e Prizrenit, edhe mos me taku në fakt as edhe një njeri, edhe se cila rrugë me qenë e zbrazon, realisht për mu është shumë e tresht. Fshati Strugj gjendet vetëm 17 km larg Prizrenit, pranë kufirit me Maqedoninë, e që dikur ishte fshat i vetëm i banuar me shqiptar në atë anë. Ky fshat numëron të rreth 130 shtëpi, por nga viti 1999 kishte filluar të zbrazej ngadalë. Në këtë fshat ku mund të kishte jetë, neve po na shoqëron vetëm energjia e zëmt që mbizotron këto. Ne i kemi fatin që po e prekim për afër këtë fshat dhe po e shohim për afër se çka është të ndodhë këto. Në këtë fshat ne po mundemi me has vetëm në shtëpi të mbyllura dhe në shtëpi të shkatruara. Në këtë fshat të shoqëron vetëm heshtja, ndërsa cicërimat e zogjve ishin ato që jepnin pak zjet këti vendit të lënë në hares. Shtëpit ndërtuara prej gurje që i rezistuan kohës janë ato që e karakterizojnë më shumë këtë fshat. Në hulumtimet dhe përgaditje që kam bërë për këtë fshat, më kanë tregu që në këtë fshat jetojnë përafërsisht rreth 3 ose 4 familje. Por që fatë kecësht, këto ne nuk përmundemi me hasë me askën, dhe që kjo po ne konstaton më së miri që këto fatë kecësht nuk jeton askosh. Realisht, në atë si qka ne përmundemi me hasë, janë vetëm disa prej kafshëve që po japin shenja jetën në këtë fshat, si macët apo qantë. Strugja mbetet një vend tjetër i Kosovës, i rrethuar me bukuri të pashfrytzuara natyrore.